Rikthehet kategoria superiore me javën e saj të 27, ku 4 përballi do të luhen ditën e nesërme dhe vetëm një të dielën, ajo mes Partizanit e Bylisit. Ndeshja më e rëndësishme dhe më e fortë të paktën në letër është padyshim përballja për krerin mes Vllaznisë dhe Laçit. Trajneri i Shkodranëve Tomas Bërdari është shprehur shumë optimist për këtë takim. Këtë javë kemi punuar shumë dhe jam shumë i kënaqur me ekipin. Besoj se nesër do të bëjmë mirë. Për sa i përket dëmtimeve, vetëm Imami ka shfaqur probleme. Kemi bërë dy seanca stërvitore në Loro Boriqi dhe kjo është diçka shumë e mirë. Imeri është gati për nesër dhe do të shikojmë për formacionin. Është një ndeshje shumë e rëndësishme dhe duam të bëjmë maksimumin. Laçi përballet me një tjetër rival direkt në këtë javë dhe vjen nga një situatë jo e mirë, pas dy humbjeve radhazi me Tiranën dhe Teutën. Ndërkohë Bardhë Blu tutojnë drejt Korçës sot për ndeshjen e nesër me Vendasit, që për urgjencë mbetet gjithmonë speciale për shkak të së shkuarës së tij. Situata ku jemi, çdo ndeshje është e rëndësishme dhe për shkak të objektivit dhe për shkak pozicionit që jemi. Tani kemi rikuperuar pikë, jemi në pozicion që do të luftojmë me të gjitha forcat, me të gjitha kapacitetet që kemi, por do t'i marrim ndeshjet hap pas hapi dhe duhet të mendojmë për vendin e parë. Jemi akoma të pestët dhe duhet të ngjitemi të marrim pikë sa më shumë të mundemi. Këto dhe sfidat e tjera të kësaj jave të kategorisë superiore do të keni mundësinë t'i ndiqni si gjithmonë drejt për drejt dhe ekskluzivisht në Digital.